Questo trono si muove in sé. Guarda questo. Sëshme, ja, e kanë bërë ata ta sëshme. Keni mundësi juve që të shkoni aty në qofë se do të keni? Nuk dim gjë birë, jo, ku ta qoj që verëja jemi ne. Jeni dakord? Jemi si jemi, ata do bëjmë punë në tërë. Të spitali këtu, do i kinë fjerë, nuk do keni jo, më këtu. Jo, ma jo, të rikë këtu spitali, që atë të... Po do i kinë fjerë, ka thënë qeveria. Jo, jo. Jeni dakord ju? Jo, si jemi dakord. Po pse? Jemi dakord. Nuk jemi, se ku të vemi në fukarit, do vemi që të në fjerë, kemi lek në... Kemi lek, kam pensioniste vemi jemi. Qa vjetë mi marim, për të ngrëna, për ilaqe, për ujë, për drita, qarë të bëjë? Apo të vimë nuk na del llogaria motër. Ne kemi shumë mirë spitalin këtu. Le çfarë thon ato kuçi kush të tha. Jo, jemi dakord ku tu të rispitali. Të vetë unë në fje, të vetë plaku vetë, nuk u vete. Ja di ishte me zëmër plaku vizë. Kure kemi këtu gati, që ato bëhet kjo? Jo. Që bëhen kush i nëzirë këta urdra? Shteti, që vejë. Ja, më i rama e nëzirë, i këme gjitha të rama. Rama të vejë. Spitali i Gjirokastrës do të transferohet në Fier. Ju jeni dakord me këtë gjë? Jo. Po pse? Se kemi lak. Nuk e përballoni dot të shkoni në Fier? Po si mund të jepet një zgjidhje kësaj? Si mendoni? Çfarë? Tani e di shefi. Ata e kanë bënë. Populli më radh. Spitali Gjirokastrës do vëjë në Fier, do transferohet në Fier, nuk do kemi më spital këtu. Jeni dakord ju me këtë vendim? Jo. Po pse? Pse, unë e kam afer të vej në firë.